është nëse bëjmë një krahasim para luftës edhe mas luftës, kuptohet që mësimdhënia është pak më lehtë kohëve të fundit tani. Sigurisht rrjetet sociale, disiplina nëpër shkolla, agresiviteti që është fash tek nxënësit, po edhe të mësimdhënësit edhe të organet e tjera, këto janë disa faktorë që më të vërtetë po vështërsojnë procesin e mësimdhënies. Nuk janë nivel se shkollat janë të stërngarkuara, janë të ndërtuara afër objekteve që ndisin konflikte. Shqo interesi për mësim është dhe sot. Mos ta lëm këtë hapësirë ona që nuk kemi nxënës të interesuar. Po organet unë tham që s'po punojnë sot dohet për një ambient më të përshtatshëm. Po krijohet një rrëmuj shumë e madhe, edhe mëna klasës. Pse ti penalizojmë? Pse ti ja morëm telefonat? Unë për shembull e kam si dënim nëse dikon ai cingrat telefonin klasë një tortë kam me provën tjetër. Mësimdhënia a ka qenë më vështirë dikur apo është sot? Tani unë i takoj dy etapave të procesit të mësimdhënës, edhe etapës së para luftës edhe tani mas luftës. Tash nëse bëjmë një krahasim para luftës edhe mas luftës, kuptohet që mësimdhënia është pak më lehtë kohëve të fundit tani. Po duke i pas parasysh disha faktorë që po ndikojnë tek mësimdhënia, prap jemi prap të ndrojtur pak. Cilat janë ata faktorë që po ndikojnë më saktësisht? Po kryesisht rrjetet sociale, disiplina nëpër shkolla, agresiviteti që është fash tek nxënësit, po edhe të mësimdhënësit edhe të organet e tjera, këto janë disa faktorë që më të vërtetë po vështërsojnë procesin e mësimdhënies. Çka i bën sot nxënësit mas agresivi? Ambienti ku ata po mësojnë, ambienti nuk është i përshtatshëm, duhet të kenë kushte më të favorshme për një mësimdhënie më cilësore që rrit motivin për mësim. Po paralelisht edhe rrjetet sociale dhe rrjetet e tjera që po i rrethojnë fëmijët. Po, ambientet që i rrethojnë nxënësit po vazhdojnë mos më qenë edhe sot nivel? Nuk janë nivel, se shkollat janë të stërngarkuara edhe janë të ndërtuara afër objekteve që ndisin konflikte. Për shembull kafenet, rrjetet e ndryshme sociale kanë afër aty dhe me një pushim gjatë si dalin jashtë drejtë në kafeni shkojnë. Kështu që ambientet shkollore duhet i plotësojnë disa parametra. Në vend të lokaleve që i kanë afër shkollës, i çdosh me pas diçka tjetër sipas juve? Po, i çdosh me pas diçka tjetër, procese prodhuese, ambiente rekreative e kështu me radhë. Ai penalizon ai pjesa pauzës kur nxënësit shkojnë nëpër lokale pin kafe, mandej kthehen, vendojmë lëndën e matematikës. Prej kafes në matematik mu kthy. Kogjeron është të vishtë, paralelisht që i penalizon, po prap ambjendet shkollore duhet kënë hapsira matë favorshme që e rrisin mësimdhënien edhe mësimdhënien të këndzënësit. Po në qëpë se këthejemi në kohët të dikorshme, e morën parasysh se kushtet nuk jenë konë ndoshta as ofër si sot që shion, po ka pos në zonësat mirë dhe interesi u konë shumë miljard, ku është këtë problemi i këqë? Shqo interesi për mësim është dhe sot. Mos ta lëm këtë hapësirë ona që nuk kemi në zonës të interesuar. Po organet unë tham që s'po punojnë sot dohet për një ambient më të përshtatshëm. Edhe në kalumën edhe sot kemi në zonësat që janë favorizus. Përdurimi telefonav, a i penalizën edhe kjo pjesë? Dhe gjoni, tash kjo përdurimi telefonav është bo buj. Po, po nxënësit duhet të aftësohen se si ti përdorin ato. Kjo na mungon neve. Sepse ta përdorin telefonin jo në orë mësimorit, po në orë mësimore, po për punë tjera, nuk ka problem, nuk shtoj konsideroj. Po, ju si profesor, a e keni ndonjë eksperiencë që ju ka ndodhur gjatë mësimit? Për shembull, sa i përket telefonave, a ka ndodhur dikush me të kufizuar ty, me ligjërush, lirshëm? E ke fjallën prej mësimdhënësve apo prej nxënësve? Prej nxënësve. E ke po dikujt në celular ose diçka? Normal që kom po celular, normal që kom po telefoni dhe nuk i penalizoj qatë shumë. Pse ti penalizoj? Kur i përdorim për efekte pozitive. Nëse i përdorim për efekte pozitive, ose nëse i përdorim për mësimdhënë në diçka, pse mos i përdorim? Unë e kom dëgju që shumë nxënësa hinë në për Google dhe lypin pyqet ndryshme, mandeja parashtojnë profesorit. Edhe ka raste që profesorit ngil, nuk din asë qëfar përgjigje mi jep, se ta shju të gjitha i din. Edhe profesorit mund të të vësmetit të qka. Unë e s'kom pas kësi raste, po bashkë me nxënësit kom kërku edhe unë prej Google-ës informacionet e nevojshme. Sa i sinqert? Pse, mos t'jemi sinqert. Para këti realiteti që është kryu në këtë bot. A i shdosh telefonat me fillimin e mësimit me i dorzu të banka, të tavolina e profesorit? Këtu po krijohet një rrëmuj shumë e madhe, edhe mëna klasës. Pse ti penalizojmë, pse ti ja morëm telefonat? Duhet të jenë vendosur pikët. Po e shpërqendron gjatë mësimit? Ata duhet i nalin, duhet i fikin, duhet të jetë me dishëm për këtë pjesë. A i sigur që i fikin krejt? Pashko me dit? Normal është nëse ndodhë një rast në mujt. Unë për shembull e kam si dënim nëse dikon ai cingrat telefonin klas një tortë kam me provën tjetër. Po ai mundet me dhes telefonin prapë edhe me lënë sa i lënë të kret. Mi ti bojnë gjitha. Po duhet jemi të kuptueshëm edhe ne, duhet të kuptojmë ato.
Po jo t'i lojmë në thapsirën, sa t'janë t'lirëshme, ata t'i përdorin telefonat brenda orës. Indrum, faleminderit shumë për kohën. Asgjë, suksese. A mendon që i ki hi hakën në herë të kujtë? Janë të më kujtu pacientat. Pacientat? A më nuk punoj këto. Unë kom punu edhe këto edhe jashtë. Stafi shëndetësor këto janë shumë atë motivum për me punu, për me ndimun njerëzve. E në Zvicër ku punoj, atje paguhen te i për shumë, bile për menimin të më pagun ma shumë se që dohet. Si mjaku në ku menu që gjithë dohet me i shëru pacientat me ndë një personë shumë i vjetër, dhe është me një smundje te i për të rëndë, lem të shkaj, dhe shme lanë. A me ndën që i ki hi hake në herën të kujtë? Besaj që po, besoj edhe është të të kujtu diçka? Janë të më kujtu pacientat. Pacientat? Diçka ju ke po pacientat? Po ndashta ka njerës kanë qef me marrë ndo një medikament ose diçka ose më trajtu në një form që shna i trajtoj. Po ka njerë dohet mi trajtu për shemë nëse janë të agjitu mëse të qka pëtit. Bash, sa deshta marrë në spital për një kontrol po i bi pishmën. Okej. Së po vihet? Po jo, në atë formën që, për shambull, po, që avu ta të regoj një rast. Si mjaku në ku menu që gjithë dohet me i shëru pacientat, me i majt njetë, po ka njëherë ndë një personë shumë i vjetër, dhe është me një smundje të për të rëndë, edhe thjeshtë nëse të thot veta jam lodhë, lem të shkaj, dhe shme lanë. Qëta e këmësu, jo në fakultet, masën. A i kindo një rast që nuk e harron kur? Po, plët. Si për shambull një që e kështë ndo me njëve dhe që sa herë kujtën dhe ma shto zemrë, si me paskon t'i koshë ju t'i familjarë? Po, është një pacient që ka një ri që ka pas së një tru, a masën e ju ka në depresion shumë të rëndë, edhe tani ka thonë, u ka një palevelës shumë, edhe u ka një shumë që ka pas nevoj për ndim për tjerëve, edhe ka thonë, njëm ka një mjekiri, edhe më ka thonë, e ka pas një infekcion banal urinar, edhe një këmë thonë, të është me trajtu me antibiotika, i ka thonë jo, a për mu ka në pse jo ashtë, e u deshtë ndoshta me lonë, se ka u lodhë shumë, që kemë kujdojtë. A me ndoni që e bërë një shërbimin dinjetet shumë? Mundohëm në rast, po. A mo nuk punoj këtë? Po, ku punoj? Okej, unë kom punu edhe këtë edhe jashtë. Mund të shumë në kodamimin? Po, këtë edhe atje? Stafit për flasë, stafit shëndet.